Ministri jashtëm i Vica Visatacis ka donuar ashtë për dekleratën e kreut të diplomacisë kroate Gorda Ngrilic Radman se president i Serba Aleksandr Vucic është një tra bandë rusë dhe i ka dërguar një notë proteste Zagrebet, da që zdi besnik i kriminelit Slobodan Miloševic, ta se në Kroaci u rejtja ndaj Serbe po ndërtojt sistematikisht dhe se një shembul i til, është deklerata e Ministri të jashtëm kroate Gorda Ngrilic Radman i cili ka sulmuar Serbin dhe president i Serb Aleksandr Vucic. Asku nuk ka të drejtë, sidomos Kroacia të ndryjë brutalisht në punët e brendshme të venditon. Serbia është një vend që udhëheq një politikë të jashtme e dhe të pavarur, e cila është vetëm në interes të qytetarëve dhe populliton. Por edhe presidenti serb Aleksandar Vučić, i zemëruar nga deklarata e Radman, në reagimin e tij theksoi se ministri kroatio vetëm që përzihet brutalisht në punët e brendshme të Serbisë, por si zakonisht gënjen edhe fyen popullin serb dhe, dhe kërcënojnë qytetarët e Serbisë. Gorlić Radman ka të drejt për një gjë. Ndoshta un jam robi dikujt, po kur nuk kam qenë djalosh dhe shërbëtor jashtë, gjë që nuk mund të thuhet për Gorlić Radman, ka shkruar Vučić në Instagram. Gjithashtu ka reaguar dhe kryeministja e Serbisë Ana Brnabić, e cila tha se deklarata e ministrit të jashtëm kroat ishte një gest diplomatikisht i vrazh dhe i papranueshëm. Frustrimi i Kroacis dhe makthi i tyre më i keq është se Vučić ulet në karikën serbe dhe jo në shumë karike dhe kur bëhet fjalë për politikën e jashtme, potencoi Brnabić, sipas së cilës deklarata e Radman është një tjetër presion ndaj Serbisë, siç është dhe rezoluta e Parlamentit Evropian lidhur me Kosovën dhe mosvendosjen e sanksioneve ndaj Rusisë kur kërë diplomati kroat, tha se Serbia po e ndjek një politik të dyfisht dhe po përpishet të afrojt me bashkimin Europian edhe Rusinë në të njëjtë në kohë, por në fund do duhet të vendoset në anën e kuj do tjetë. Vucic bashk me politikën e ti duhet vendosë se në cilin karike do të ullet, sepse është e pakëndshme të ullesh në dy karike. Presidenti Serbë nuk duhet këtë nëjnë dilem të madhe. A i e di se nga e kam bështetin, tha Radman. A i mund të jetë një lojtë rabanti apo satëriti rusis, por si aleat dhe partner me Shoban e nuk do të lejojmë asë një ndikim rus, apo ndikim e të tjera malinje që do të sënohën stabilitetin e Balkanit përndimor të kësoj kredi diplomati kratë.